kjo hartë e re gjysore do dështoj. Është ka dështuar shumë kohë parë në 1999 me një apel, me juridiksion normal, siç ndodh edhe sot. Edhe në këtë periudhë kohë që është bërë kjo hartë e re, unë mendoj se prapë përsëri do dështoj. Po absolutisht që ka një kosto të shtuar dhe kosto goxha të shtuar, për arsye se një avokat që do të ndjeki një gjyq, avokat nga rrethet, që do të ndjeki një gjyq në Tiranë, në apelin e Tiranës, i bie që në qofë se do vejë në këtë proces, do niset ose një ditë para, ose shumë herët, varet nga skaj ku ndodhet, se